Sekretari e përgjithshme PDK-s Lura Citaku ka kritikuar kryeministrin Albin Kurti mbi se është zgjasur dialogut. Citaku mes tjerë ashtot se draft statusi që është prezentuar është më shumë se një atomi territoriale dhe politik për serbët që jetojnë në Kosovë. Ajo kritikon kryeministrin Kurti që sipas saj ka 5 mundësish një draft status të tillë ta shkruante shefi i qeverisë, por sipas saj i pari i qeverisë ka refuzuar të bëjë gjë të tillë. Falcjelljes aventureske të kryeministrit Kurti në një marrëveshje të përkohshme jo gjithëpërfshirëse, jo me një reciproke në qendër, por me nenin shtat, i cili më shumë se asociacioni është një autonomi territoriale dhe politike për serbët që jetojnë në Kosovë, tha Citaku. Është draft statusi i cili është prezantuar te ky draft status kemi ardhur për shkak të qasjes jo serioze të kryeministrit Kurti kësht dialogut. Sipas kryeministrit Kurti, të ishte marrë iniciativa që draft statusi të shkruante vetë sepse një ofertë e tillë ka ekzistuar, madje administrata amerikane ka qenë e gatshme. Që sjell në Kosovë dhe ekspertët më të njohur ligjor që të asistojnë Kosovën në hartimin e draft statusit të asociacionit, patjetër një kërkesë e tillë është refuzuar.